Elbasani. Nga Elbasani, keni ardhur me familje në Elbasan. Familje, po. Që shenë të kalu në Prishtinë? Mirë, tani sa kemi ardhur. Kemi ardhur, nuk e dim si është. Me çka mirë në Elbasan? Si? Me çka mirë? Neve nuk jetojmë në Elbasan, jetojmë në Greqi. Jetoni në Greqi. Okej. Nga Greqia kemi ardhur këtu, do rrim 2-3 ditë këtu. Okej, më rreni veç pak prind se po du me fëmijët me bisedu. Diçka hajde pa. Çka ju ka thonë babi edhe mami për Prishtinën? Se është shumë e bukur, Ishte të na thoni historinë se kanë luftu. Është interesante, po kanë vujt shumë njerëzit. Te na thoshin. Po edhe që është very bukur, sepse ka kulturë të bukur, edhe në historia është shumë e bukur këtu. A keni mendu ndonjëherë që kam ju prit me kamerë? Është hera parë që vjen në Prishtinë? Po. Hera parë edhe do t'jetë një kujtim për ton jetën YouTube. Shpresoj që po. Çfarë kemi thonë shokëve tu kur shkojsh në Greqi? Se është shumë bukur edhe kalova shumë mirë, po ka shumë ftohtë. Jo si Greqia, ka shumë ftohtë. Okej, çfarë në fund kam ja bënë një pyetje. E rekomandojmë që të vinë këtu sigurisht. Okej, çka kemi u thonë ti? The best food. Okej. Po çka keni më thonë që kena taku një gazetara? Kush gazetar jeni ju që ta themi? Unë jam kushtrimi, Kosova Info. Mregu, u gëzova shumë. Çka pritni pas vitit të ri? Vetëm të mira. Këto presim. Qysh ka qenë viti? Prisim dhe urojmë shumë të mirë, më të mirat e vitit si 6. Qysh ka qenë viti 2025 për juve si çift? Shumë mirë. Shumë mirë. I plotsu. I plotësum. Shumë mirë. Po ku mos u kanë plotësum Greqinë zet? Po. Sot ditë do qëndroni në Prishtinë? 2-3 ditë. Do të rrini për vitin e ri, do të rrini? Jo, për vitin e ri do shkojmë në Shqipëri, pastaj do shkojmë në Greqi prapë, se jemi në punë, jemi në program. A keni menuar që do të jetë më nxehtë këtu në Prishtinë se sot apo? Nuk e dim, se tani ne jemi në mesin e dimrit, mund të jetë edhe më nxehtë, mund të jetë edhe më ftohtë. Jo, valla, për më nxehtë, po ju garantoj që sot. Nuk e dim. Çfarë mesazhi ju kishte dhënë gjithë prindët që jetojnë jashtë Shqipërisë, jashtë trojeve shqiptare? Për çfarë mesazhi për shembull? Po mesazh për trit, për fëmijët, ja kalova shumë bukur në Prishtinë. Dhe është një vend shumë i bukur. I rekomandoj dhe i them dhe ju lutem të vinë këtu të shikojnë vendin Kosovën. Me vërtet, vend shumë i bukur, me pëlqeu jashtë mase, dhe kur erdhëm mani nga dogana sot që shikoj atë Kaçanikun, që e njoh shumë mirë Grikën e Kaçanikut historikisht, më duket sikur isha, nuk kam marrë asnjëherë, por më duket sikur isha në vendin tim. Pavarësisht se është një vend shumë i mirë. A kuptoj, kisha një tjetër në fjalë, sa kalova Maqedonin që ardha në Kosovë, më duket sikur isha në Shqipëri, në Elbasan. Pavarësisht se për herë parë po vi këtu. A kupton? Shumë më duk. A ju kështë rekomandu me tërheq vend, pavarësisht se po vi për herë parë. Okej. Cila është dhurata që do t'ja bësh burrit për vitri edhe burrit që do ta bën ty? A ke Si kemi menduar. Çfarë dhurate keni mja bë prindët për vitri? Prindrit janë dhurata një dhe prezencën tim. Ka zemra. Ju rujt Zoti e kalofshit shumë as mirë. Jeni familje shumë e mrekullueshme. E ju të dashur me që rrini me neve sepse gjonat e mira, se edhe veç na Kosova Info ju informon për çdo gjë. Aty ku e bukur ka një emër, ai emri Nana, Kosova Info.